Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Falënderimi takon Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu, dhe salavatet salamet qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë besimtarët që ndoqen dhe të ndjekin këtë rrugë deri në ditën kur dalim përpara Rabbul Alamin, Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Të nderuar besimtarë, gjendemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, andaj më lejoni që ta shfrytëzoj këtë rast duke u përshëndetur fillimisht me përshëndetjen islame dhe duke u thënë Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatia, mirësia e Allahut qofshin mbi ju dhe familjet e juaja. E më pas e shfrytëzoj rastin që t'ju them për hajna qoftë muaji Ramazanit, muaji i mëshirës, muaji i begatisë, muaji ku Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu e zbriti në mesin ton të jetë muaj ku ne i drejtohemi Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Të nderuar besimtar, Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu, qëllimin e dërgimit të Ramazanit në mesin ton nuk është vetëm se ne vetë na largon nga haja dhe pija, mirë po qëllimi i këtij muaji të shenjtë të Ramazanit është që ne t'i afrohemi Allahut Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Të nderuar besimtar, Allahu jo më kot në mesin e ajeteve kuranore ku neve na e bën për obligim muajin e shenjtë të Ramazanit, na drejtohet më poshtë me një ajet tjetër kuranor, duke na thënë wa idha sa'alaka ibadi anni, dhe kur të më pyesin robërit e mi për mua, thuaj o Muhammed, inni qarib, unë jam afër, falyad'uni astajib lakum, le të më luton ata mua që unë t'ju përgjigjem atyre. Të nderuar, do të flasim për disa çaste për një vlerë të rëndësishme që Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu e bëri në muajin e shenjtë të Ramazanit. E kjo është vlera e rëndësishme që e ka duaja në momentin e iftarit. Tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet agjëruesi e ka një dua të pranuar te Allahu në momentin që bën iftar. Të nderuar, sahabit shokët e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ishin ato persona që neve na treguan vlerën e madhe të duas e posaçërisht në momentin kur bëjmë ne iftar. Të nderuar, Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu nëpërmes Muhammed Mustafas na tregoi neve rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, u mësoi shokëve të tyre rëndësinë e madhe që ka ky muaj i shenjtë Ramazanit. Andaj Muhammed Mustafa ju tha atyre, o ju shokët e mi, në moment që jeni në sofrën e iftarit, ju keni kujdes se si e kaloni këto momente. Ata i than shokët e tij, than ato që i mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e një prej tyre ishte Abdullah ibn Amr al-Asi radiallahu anhu, ku në momentin e iftarit i mbelidhte familjen e tij dhe i detyronte që të bënin dua tek Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Edhe disa të tjerë thonin se nëse do ta dinim se Allahu na e pranon vetëm një dua të vetme, atë dua do ta kishim lënë në momentin kur ne jemi duke bërë iftar. Vazhdon ende më shumë një prej dietarëve të mëdhej të Islamit, e cili emrin e kishte Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullah, na thon dhe vazhdon ende më thellë dhe na tregon neve për rëndësinë e madhe të vlerës së duas në momentin e iftarit. Çfarë tha ky person i madh? Tha, o ju besimtar, pasha Allahun, betohet në Allahun Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu, betohet në lartësinë e madhe të Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu, duke na thënë dhe duke qenë i bindur se sikur Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu do t'u mundsonte të vdekurve tanë që kanë ndruar jetë, që të ktheheshin edhe një herë në jetën e kësaj dunjaje, dhe t'i bënin çfarë do të bënin ato në herën e parë, thot Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullah, thot sendin e parë që do të donin ato ta kryenin, do të ishte që të ktheheshin në një ditë të Ramazanit, në një ditë të muajit të shenjtë të Ramazanit. Pse kjo? E përmend në këtë dietar i madh duke thënë për vlerën e madhe që e ka duaja në momentin që ne e bëjmë iftarin. Të nderuar besimtar, Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu jo më kot na bën neve këtë rëndësi të madhe, na tregon neve për vlerën e madhe të duas, sepse ky muaj nuk është vetëm muaj që ne i largohemi hajës dhe pijes, mirë po është muaji kur ne i afrohemi Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Jo më kot tha Allahu inni qarib, unë jam afër dhe i përgjigjem duas atij që më bën mua. Të nderuar, muaji i shenjtë Ramazanit është muaji ku ne do t'i afrohemi Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu, jo duke u larguar prej Allahut, mirë po duke u afruar Allahut, jo duke u larguar prej ushqimit, mirë po duke u afruar Allahut me zemrat tona. Ky është qëllimi i muajit të shenjtë të Ramazanit, që ne t'i afrohemi Allahut duke i bërë dua. Edhe jo më kot kjo është ajo që na dallon neve si besimtar, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhul ibada, duaja është koka e ibadetit, e adhurimit. Dhe në një hadith tjetër na thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, duaja është vetë adhurimi. Pra kjo vlerë
e madhe që na ka dhënë Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu neve të nderuar besimtar. Jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Jemi në këtë muaj ku ne i largohemi hajes dhe pijes. Mirë, po mos harrojmë që në momentin që gjendemi përpara sofrës tonë të iftarit, në momentin që ne jemi të uritur dhe jemi duke përgatitur që ta hapim këtë iftar, mos harrojmë që t'i drejtohemi Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu. Mos harrojmë që ne jemi hallexhi. Mos harrojmë që të gjithë ne kemi nevojë për një përgjigje nga ana Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu. Mos harrojmë se a nuk ka vallë në mesin ton njerëz që kanë nevojë për një dua të pranuar. A nuk ka vallë në mesin ton njerëz që kanë probleme familjare. A nuk ka vallë në mesin ton njerëz që kanë nevojë që Allahu t'i shëron. A nuk ka në mesin ton njerëz që kanë nevojë që Allahu t'u jap fëmijë. A nuk ka në mesin ton vallë njerëz që kanë nevojë që Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu t'u jep atyre furnizim të hajrit. Andaj të nderuar besimtar, në dorën tonë kena një thesar, një margaritar të madh. E kjo është se Allahu na ka mundsuar në këtë moment të iftarit që gjendemi në që Allahu na pranon këtë dua. Të nderuar, mos e kaloni këto momente vetëm se duke i lutur Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu. Me çfarë ti lutemi Allahut? Ma që ka nevojë zemra jote. Le të shprazim Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu atë që kemi në brendësi të zemrave tona, duke i treguar Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu se ne jemi robër të Allahut dhe kemi nevojë për Allahun xhelle shanu ve xhelle xhelalu. Ti tregojmë Allahut duke i lutur Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu, sepse vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tha dhe me këtë hadith të pejgamberit e përfundojmë këtë ligjëratën tonë se nuk ka mundësi, tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mundësi që robi kur ti drejtohet Allahu xhelle shanu ve xhelle xhelalu, kur ti ngritën duart e tri drejt rahmetit dhe mëshirës së Allahut, vetëm se Allahu xhelle shanu i përcakton një prej këtyre tre sendeve, ose ja pranon duan robit, ose e lën për një moment më vonë kur ka nevojë më shumti dhe ose ja largon një të keqe që ka pas mundësi me ndodh. Andaj në këto momente të nderuar, e lutim Allahun xhelle shanu ve xhelle xhelalu që Ramazani ta bën dritë të zemrave tona. E lutim Allahun xhelle shanu ve xhelle xhelalu që çdo lutje që e bëjmë ne në këtë Ramazan na pranohet. E lutim Allahun xhelle shanu ve xhelle xhelalu që zemrat tona të na zbut. E lutim Allahun xhelle shanu që çdo breng që kemi të na largon. E lutim Allahun xhelle shanu ve xhelle xhelalu që çdo ibadet që e kryejmë në këtë muaj të jetë argument për ne në ditën kur dalim përpara Allahu xhelle shanuhu wa xhelle xhelalu, që të jetë për ne shpëtim dhe kjo i dua që do ta bëjmë ne të jetë argument përpara Allahut se e treguam robërinë tonë që e kena ka një Zoti, një krijuesi që na dha çdo sen në këtë jetë, vetëm se vetëm ne të jemi robër të Allahu xhelle shanuhu wa xhelle xhelalu. Por në fund e falenderoj muftinin e Bashkisë Fetare Islame, Allahu i nderoj për këtë organizim që e bën dhe në fund nuk më ngelen gjë tjetër përveç se t'u them, t'u duke u përshëndetur me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.